mbërri këtu miq pra, të kë sheshi ku punohet për sëri, për zbulimin e kësaj vile rurale në fshatin Ras. Një fshat pra që ka historin në në tokë, për mes zbulimeve të një banesët të vjetë romake, të shekullit 3 dhe 4, vila rustika. Këtu nuk do të jenë vetëm, do të në shoqëroj përgjegjës e kulturës në bashkin e Belçit, zoti Rigers Plaka, që gjithashtu është edhe regjizor, artist pra, autor i shumë dokumentarve, për mbi të gjitha i dokumentarit të biesh mbi tokën shqiptare. Nësa sot, Rigersi do të jetë ai që do të më flasë për hartën arkeologjike dhe turistike të Belçit, ose zonës Dumres, por edhe për punimet e kryera këtu, në këtë shesh pra arkeologjie, po që e kësu. E presim Rigersin. Përshëndetje Rigers. Agim, përshëndetje. Si jeni? Përshëndet. Mirë, faleminderit. Si me vere, si shkon? Shumë mirë, besoj se... Me punë, besoj. Po, pa tjetër. Me punë bashkia e Belçit. Pa pushim. Ka filluar sezoni turistik ndërkaq. Po, pa tjetër. Dhe unë fillimisht dua që përmes fjalës suaj të njoh edhe shikuesit e emisioni Veri Jug me hartën turistike që bashkia e Belçit u ofron vizitorëve vendas në të huaj. Harta turistike arkeologjike e Dumres. Pse jo? Atëherë, për sa i përket hartës Belçit, ne gjithmonë kemi thënë që në Belç kemi 84 liqene natyrore, njëri më i mrekullueshëm se tjetri, siç e the edhe ti pak më parë, miliona vjeçar. Këta janë krijuar kur njerëzimi kishte hapat e para, janë krijuar këta liqene, pra nuk janë liqenet që janë kryer ose bërë gjatë kohës komunizmit ose tani afër. Nuk janë artificiale. Jo, nuk janë artificiale. Kërcërisht një pasuri natyrore. Po, harta që ne i ofrojmë turistëve përveç liqeneve si bashki, po mundohemi të krijojmë dhe hartën arkeologjike zonës. Shumë bukur. Pra kemi malin e Parthës, që është gradishta e sotme, ku kam vizituar nga një nga fiset më të famshme ilire, fisi i Parthinëve, ku ka një histori, tani na ka dalë një histori shumë interesante tek ajo zonë, pasi princi i Belçit në së bashku me princin e Shenlliut, pasi janë zbuluar nga arkeologët të dy varret dhe janë bërë studime, na del që kanë bërë një betejë ku Glau, ku kanë mbledhur ushtrit ilire kundër Aleksandrit të Madh të Maqedonisë, dhe të dy këta princa del që janë vrarë. Pra, kemi të... Betejat janë kryer këtu? Janë kryer betejat, betejat mund të mos janë kryer në Dumre, mund të këtë shpërngulur ushtria për në vendin ku është zhvilluar beteja, ose mund të jenë bërë dhe këtu. Këtë nuk e dim. Por dim që këta princa janë vrarë të dy në të njëjtën periudhë dhe i përkasin periudhës kur Glauku është ka ngritur ushtrit e tij kundër Aleksandrit të Madh të Maqedonisë. Është tashmë kjo një pikë turistike vizituese? Po, por ne duam që ta kompletojmë me këto fakte arkeologjike, të cilat po mundohemi t'ia sjellim qytetarëve në anë të dokumentarëve, në anë të guidave turistike, në anë të shumë lojshmërisë. Pasi është pikë shumë e rëndësishme. Pastaj, vim në Ras, këtu ku jemi aktualisht. Këtu jemi në një objekt kategorisë parë. Pra këto janë banjot e qytetit. Unë do t'jap dhe disa foto se si ka qenë vila këtu. Do t'jap dhe disa fotografi që ti paraqesësh për publikun. Pastaj këtu jemi në banjot, pra të kuptojmë diçka që Belçi nuk është një vend që ka qenë i harruar dhe ka qenë një vend internimi gjatë kohës komunizmit. Belçi është një vend i cili fsheh jo vetëm mbi sipërfaqe bukuritë natyrore të zonës, po fsheh edhe nën toka e Belçit është një pasuri akoma dhe më pasur se liqenet. Pra të kuptohemi qartë se ku jemi. Jemi në një vend i cili çdo pllëmb e tij ne po mundohemi të krijojmë dhe hartën bashkë me arkeologët që kanë ardhur këtu, po mundohemi të krijojmë dhe studiusit e institutit, po mundohemi të krijojmë dhe hartën e Belçit, se ku janë këto pika, ku mendohet të jenë, ku janë këto shenja që ne fillojmë edhe t'i zbulojmë dal nga dal. Dhe duam që Belçit të paktën, të ketë, të zbulojmë 2-3 zbulime si ky zbulim, që mendojmë që me ndihmën e Institutit Arkeologjisë ne do të arrim këtë synim, që çdo turist që do vim në Belç përveç bukurive të zonës do ndeshet dhe me një histori të mahnitshme. Shumë bukur, Rigers. Ky besoj është premtimi i bashkisë. Ky është premtimi i bashkisë, ky është premtimi im
Bravo. Si qytetar shqiptar dhe besoj se ky është premtimi dhe i gjithë banorëve të zonës, të cilët nuk duat i le pa përmendur, të cilët pavarësisht se ky objekt ose një objekt tjetër që mund gjendet, ndodhet në tokat e tyre që i kanë të vetat, ata arrin të na lejojnë që ne të kryojmë studime sepse ata e kuptojnë se sa e rëndësishme është historia dhe arkeologjia për zonën tonë. Pra duat i falenderoj të gjithë. Pra ne jemi një grup mbelsh, si bashkia, si popull, jemi një grup që të arrim të çojmë përpara të gjithë këtë iniciativë që po marrim për zonën e Belçit. E meriton vërtet Belçi turistik, e meriton për atë që të ketë nga ju një dokumentar. Ashtu si kundër keni prodhuar disa dokumentar, po. Besoj se vendi origjinës, atë më shumë si shtatë juve, është një pasuri shumë e madhe. Pasuri mbi, po edhe në tokë. Pasuri historike i jashtëzakonisht shumë e madhe. Tani, i dashur, a mund të kalojmë da nga dalë në rrëtinët e kësaj vile për të reguar disa nga aspektet e punës studiosve, arkeologëve dhe atyre që punojnë sot edhe që kanë lidhë dhe me ju, me pashkinë tuaj. Këto më mirë do t'i tregonin arkeologët, po gjithsesi unë do t'a shpjegojnë atë mënyrën time. Okej, faleminderit. Shkojmë atë. Shkojmë.